Dallën dyshe, mike me vlerë, nga Setkia Shari. Dallën dyshe, mikja ime me vlerë. Të lutem unë, një emigrant i mirë, ëndrën time të çmendur, me vete ma merë, shpirtin keq të djekur, në atë dhe ma shpjerë. Dallën dyshe që sjell gjithmonë pran verë, të lutem shumë, dëshiroj vetëm një herë si David Copperfieldi. Mua më bëj magji, të kthehem dhe një herë në dheun tim, në Shqipëri. Si ujët e burimit, me lotët e malit, të lajë nga pluhuri i viteve, krejt gurët e varit, të gjyshit, gjyshes, babait dhe nënës time, për të cilët më djegin më të amlat kujtime. Të vrapoj si fëmijët çamarok, rreth e rrotull lëmit të grurit, të loz si peshki lazdruar, rreth e rrotull me egërsin e dalgës së lumit. Të lahe me dhalë të freskët në bjeshk të gbagjestanit, të pushoj edhe pakës, të dërmis në nëhijen e manit. Dallën dyshe bukuroshe, o shpendi bekuar, mere ëndrën time, me mal ngarkuar, fluturom mbi fusha, mbi gërgje e mal, të lutem shumë, shkarkoma atje, dëshirën time, amanetin mal. Në shtëpine shkatruar të braktisur vitesh, atje pusho. Me fijet e zemrës time, ndërmure të ranume, thuret fort folen, për ëndra që digjen. Dallën dyshe, këndo, këndo dhe për mua, që braktisa më më dhenë.